Gjykata e Vlorës ka vendosur gjatë ditës së sotme të pranoj padinë e banorve të pallatit të kompleksit jonë në Vlorë, të cilët kërkojnë të hiqet bllokimi i tij, duke krijuar në këtë mënyrë lirshmëri në lëvizje drejt banesave të tyre. Seanca gjyqësore për shqyrtimin e padisë drejtohej nga Astrid Sheme, ndërsa të pranishëm kanë qenë avokatët e banorve, si dhe përfaqësues të Inspektoriatit Vendor Urbanistik të Bashkisë së Vlorës, si dhe ata të degës e Inspektoriatit Ndërtimor Urbanistik Kombëtar, të cilët kanë kërkuar nga gjykata mos pranimin e padisë së banorëve të këtij pallati, pasi çështja është në proces verifikimi dokumentacioni. Në ushtrimin e kompetencave në prishjen e ndërtimeve të kundërligjshme, i nuk bashkëpunon dhe mbështetet nga policia e shtetit. Është një fakt i padiskutueshëm tashmë që policia e shtetit që për ditës së diel ka qenë objekt dhe nuk ka lejuar asnjë prej banorëve fillimisht të hynë. Aktualisht persona pronare hynë në objekt. Vetë përsuse ose në satë një pronare e citoj atë më parë që lejohet të hynë vetëm persona që janë pronare. Normalisht persona që janë pronare ka lejuar. Prandaj dhe kjo mas me ka më vëmë për të manë. Në asnjë rast nuk provuan një veprim administrativ konkret të marrë nga ana e Inspektoratit Ndërtimor Urbanistik Bashkia Vlorë. Vendos pranim e kërkesës. Marrja në masë prej zotë sigurisë kërkesës pa duke bazuar kryerjen e veprimeve administrative nga çdo subjekt i administratës shtetëse që pengojnë kërkuesit në gëzimin e që të konstituojnë objektin tonë në vendin e quajtur Ujë Top Vlorë. Pas një seance të gjatë, trupi gjykues ka vendosur që akt padia të pranohet, si dhe ka kryer njëkohësisht verifikimin e dokumentave mbi pronësinë që banorët dispononin.